Aleksandr Pushkini Pushkini lueti një rol të rëndësishëm në zhvillimin e letërsisë ruse. A ju bëthe me luesi i rrymës realiste ruse, rrymë që përbënd të parin e saj kryesor dhe karakteristik për të ardhmen. Pushkini njëhe dhe si kryuesi i gjuës e sot me letrare. A i përfundoj me sukses për pjekje të shumë brezave të sëkaluarës dhe të bashkohësët vetë për krijimin e gjuhës letrare ruse. Pushkini mundi të kapërcente e ndekun që egziston të mbindis gjuhës libreske dhe gjuhës së folur dhe të formon të gjuhën letrare komtare ruse. Në krimtarin e ti u pasqyruan me forcë të madhe artistike, jeta, bota dhe natyre ruse. Kritiku rus, Bielinski e konsideron të Pushkinin si poetin e partë të vërtetë të rusis. Në krimtarin e ti u derdhen si det të gjithë lumet e përrend e zhvillimit letrar para ti, dërsa Maksim Gorki e citison të atë si fillim të të gjitha fillimeve. Kryntarie e Pushkinit në tërsi ishte shprejhja më e plotë e epokës së dekapritizmit në letërsi në ruse, prandaj është e kuptueshme që dhe kontradiktet kryesore në kretë lëvizë revolucionare të fisë në krisë ishe njëkosisht karakteristike dhe për kryntarie e Pushkinit. Aleksandr Pushkin i lindi në Moskë, më gjasht qërëshor të vitit 1799. Që në moshtë të njën, a i ndodhe në një midis letrar, por provat e ti të pare letrare ishën ende shumë largë, për kryeres ideo artistike dhe veç kësaj, në fjëdhima i shkruante në frëngjisht si rjedhim i edukimit të malkuar në thojza që a i kishtë marë nga guvernantet e huaj që në fëmiri si qdo e pohon të a vetë më vonë. Në vjeshtën e vitit 1811, a i filloj studimet në lice, ku kishin të drejt të mësonin vetëm fëmijet e aristokratëve. Vitet shkollore luajtën rol të madhë në jetën e poetit, gjithashtu dhe në formimin e ti. Këtu mjaftë profesorë me tendenca përparimtare, që ndodheshin në ndikimin e revolucionit francesë, Gjallin të nëzënësit u rejtjen për sklavërin dhe autokracinë. Pushkini-liceisti lexon shumë. Fiton dhe përvetson përvoje letrare të paraartësve dhe të bashkosve të vet. Por në të njëjtën kohë bën një qendrim kritik ndaj kësaj përvoje dhe nuk imiton qorrazi. Krindaria e hershme e Pushkinit kishte kryesisht karakter lirik në kuptimin e gjerë të kësaj fjale. Temat e gëzimeve, të jetës dhe dashurisë misis dhe të natyres zënë vëndin kryesor në lirikën e poetit të ri. Por pak nga pak, vargjët e gëzueshme e të argëtuese të kësaj kohë, jalan vëndit lirikës me përmbajtet të theksuar shëqërore, liri dashëse dhe politike. Shumë vjeshtë të pushkinit në gjallën zemrimin e qarqeve sulmuese. Pushkini e mbushi rusin me vjeshtë të turbuluese, të cilat e gjithë rinia i rezidon të përmëndësh, thoshte plot zemrim, Aleksandri Par. Si pasoj në majtë të vitit 1820, poeti dërgohet në jukë ku mbahe në mbikëqyrje. Por dhe këtua i takohet me shumë pjesmarës të shoqërive të fsheta ilegale dhe ndjek lëvizjen për parentare të kohës vetë. Vargjit e liris të poetit të ndaluara nga qeveria përhapeshin njëra pas tjetrës në vënd, ndërsa car... dërsa qarqet cariste ndishtin edhe me mëzëmrim sukseset e poetit të ri i cili vazhdon të të bënd të thirje për shkatërim dhe mbështetjes vdekje përse të aristokracis dhe bëjkër bëris. Por situata politike që ishte kryuar në të ko, nuk përliqë të shpresat romantike të pushkinit për fitoren e popujve kundën bretërve. Politika aliancës së shend e kryuar për shtypjen e lëvizjeve nacional shtyrimtare, po triumfonte në gjithë Evropën ndërsa carizmi rus luan të rolin e gjandarit të popujve të këti kontinenti. Dhe poeti tani, beson gjithje më pak në mundësi në stuhis sa afer me qlirim tare. Tendencat pesimista dhe skeptike, që rëshqasin edhe më parë në vjërshat e ti, tani forcohen dhe më tepër. Në juk pushkini e toj nga viti 1820 dhe në 1824. Në veprat e ti të, të kryuar në në këtë kohë, pasyroj atmosfera e ndërë politike e Rusis e kushtëzuar nga përgatitja e projekteve të këthesës qëqërore. Si dhe të gjithë bashkohësit e vetë, a i filloj të ledzoj me endje dhe dëshirë veprat e Bajronit. Tërhiqa pas poezisë e Bajronit, shfrydzimi kryu e si përvojës dhe i sukseseve të ti, pa të rëndësi të madhe për pushkinin. Në ndikimin e këti poeti, a i shkruajti në jukë një sër poemash romantike në ciklin e poetëve të jugut, bëjnë pjesë Robi Kaukazit, Shatërvani i Bahçisarait, Vëllezrit Rebel dhe Ciganët. Në këto poema mbizotronte tema lirike, thellësisht individuale dhe subjektive. Megjithëse kraha e duket dhe vëmendja e poetit për realitetin përreth. Në vitin 1824, organet tsariste i gjetën shkrimtarit një letër që shërbeu si pretekst formal për internimin e ri të tij me urdër të vetë carit, atë e dërguan në viset e larkë të të veriut, në fshatin e humbur Mihajlovskoje, ku jeton të në nënbikqyrin autoriteteve vëndase. Pushkini jetoj këtu për disa vjet në vetëmi të plot, bashkë me dadën e ti. Gjatë kësaj koha i shkruajti shumë vepra duke përfshirë dhe mjaftë vjersha lirike. Tematika e lirikës së pushkinit dalohet nga lermia. Në të gjemi gamë të gjërë, si të dukurive të realitetit shoqëror, ashtu dhe të botës së pasur të brendshme të vetë poetit. Janë vjershat profeti, mbrëmje dimri, bajmen qastin e mrekulueshëm e tjerë. Në Mihaj Lovskoje, a i dramën e ti të madhe Boris Godunovi. Në vitin, në futë të vitit 1825, Pushkinit dëgjoj për dështimin e kërëngritisë dhe kabristëve dhe kjo i shkaktoi një dëshpërim të thellë, sepse me këtë lëvizje ishin lidhur idealet e tij më të larta për çlirimin e popullit. Megjithatë, dhe pas kësaj ngritjes ai vazdon të bëj thirrje për betejat të reja. Në vitin 1831, Pushkini përfundoi kryeveprën e tij, romanin në vargje Evgjeni Onjegini. Pushkini ishte detyruar të jetonte dhe të punonte në kushte shumë të vështira. Si bartës i si ideve për përparimtare, ai u ndodh në opozit me mjedisin përreth përpi të lërgoj nga shoqëria mondane, por nuk gjente rrugdalje, me qënse në të njëtën kohë kishtë lidhje të ngusht me rethin e vetë. Vepra e fundit e madhe Pushkinit ishte romani bie e kapitenit, që e e përfundoj në vitin 1836. Veprat letrare të Pushkinit të përshkryra nga ide për marintarin gjallën në rethin e rethive të larta mondane të fisën e krisë, dhe si pasoj e ksaj e intrigave të ulta dhe fyreve personale. Poeti mbeti i vrarë në një duel më 27 janar të vitit 1837.